izolon gati 100 banor të fshatit Katundisht të bashkia e Kërcyrës. Si që po e shikoni, aksi që lidhë lagjen e poshtme me atët të sipërme, është shembur. Infrastruktura rrugore e fshatit është dëmtuar tërsisht, ndërsa rreshtjet e dindura të 24 orëve të fundit kanë përkeqësuar situatën e rrëshqitjes së tokës, duke lënë të izoluar e pa komunikim lagjet Muhaj, Memaj, Camaj, Kalimaj të Katundishtës. Po me te njës, jo këshu keq, një lutem shumë që më rrisë njës gjithë, këta pa me të nimojnë, se a shumë rëzikë. Na u ikër shtëpit, gjadit, na u prishën, kemi malë të marim një gjikas të vogël, jemi plejtë, fëmija na kanë ikur, na kanë denë këtu, qërë të bëjmë tani? Makinat e kënë të pamundur të kalojnë, por shqetësim për ta mbetet dhe transportit të sëmurve. Parukë, ja, kemi një fëmijë, e gjelë nënën që ka mune dhe 5 vjeqe, ajo ka nevoj për mjek tani. Ambulancës vjen tot, as makina më kanë gjelartë para shpisa. Për kryeplakun e fshatit Katundisht Aliko Muho, banorët e lagjeve të sipërme të Katundishtës e kanë të vështirë të qarkullojnë. Patë lagje e zëluar, që nuk komunikojnë të dotuarit që të shkojnë të dhenë në Kërcyrë, të benë, gjera, po shimore, po bazë shimore për bashkinë. Kërkim i kemë bërë me bashkinë, ka druga bashkia pa dromin, një atomi e të rëndë për transportin e dherave, shpresojnë bëdë e mirë. Nga në saj, bashkia e Kërcyrës ka druguar në teren specialist për të inspektuar situatën në vend, por investimin për ingritjen e trashes, kërkon fonde mbështetëse financiare. Një muaj më parë në fshatin Katundisht katër banesa u shembën si pasojë rrëshqitjes së terrenit nga shirat.